Alors, les élèves, on va continuer maintenant avec la deuxième séance. Attentionës, do vazhdojmë tani me orën e dytë. Ora e dytë lidhet me atë që sapo e nisëm në orën e kaluar. Exprimer une opinion négative ou positive, un doute, une certitude, une possibilité. Atëherë, exprimer une opinion négative. Për të shprehur një opinion ose një mendim negativ, përdorim shprehjen je ne pense pas que ose je ne crois pas, nuk besoj, nuk mendoj ose nuk besoj. Për të shprehur një dyshim, un doute, përdorim shprehjen je doute que. Unë dyshoj që. Për të shprehur mundësinë, une possibilité, përdorim shprehjet il est possible que ose il se peut que. Pra, është e mundur që ose mundet që. Duhet kemi parasysh që këto shprehje gjithmonë kërkojnë mbrapa subjonktiv mënyrën lidhore. Mënyra lidhore formohet, e rikujtojmë edhe një herë, pra, duke marrë foljet e grupit të parë dhe të dytë, pra foljet e rregullta dhe një pjesë e foljeve të parregullta. E çojmë në vetën e tretë numri shumës, heqim mbaresën e në të dhe i shtojmë mbaresat. E, S, E, I, O, N, S, I, E, Z, E, N, T. Pra, que je parle, que tu parles, qu'il qu'elle parle, que nous parlions, que vous parliez, qu'il qu'elle parle. Për jashtim bën një grup foljesh, të cilat hynë të foljet e parregullta, siç është folja e troj që bën soit, que je sois, que tu sois, qu'il qu'elle soit, que nous soyons, que vous soyez, qu'il qu'elle soit. Folja avoir, que j'ai, que tu es, qu'il qu'elle est, que nous ayons, que vous ayez, qu'il qu'elle est. Folja vouloir, që bën que je veuille, que tu veuilles, qu'il qu'elle veuille, que nous veuillons, que vous veuillez, qu'il qu'elle veuille. Pra hiqen mbaresa. Folja pouvoir, que je puisse, que tu puisses, qu'il qu'elle puisse, que nous puissions, que vous puissiez, qu'il qu'elle puisse. Folja aller, que j'aille, que tu ailles, qu'il qu'elle aille, que nous allions, kujdes sepse aller i hiqet në vetën e parë dhe të dytë nu dhe vu, e formon si t'ishte në imparfait, que nous allions, pra kjo ija kalon hiqet. Ngelet të marë, que nous allions, que vous alliez, qu'il qu'elle aille. Que je fasse, que tu fasses, qu'il qu'elle fasse, que nous fassions, que vous fassiez, qu'il qu'elle fasse. Folja savoir, que je sache, que tu saches, qu'il qu'elle sache, que nous sachions, que vous sachiez, qu'il qu'elle sache. Pra, paka shumë të folje dhe mësojnë përmëndësh. Fiksoni që folja faire, folja savoir, dhe folja pouvoir, puisse, mbajnë këtë formë në të gjitha vetat dhe i ndryshojnë vetëm mbaresat. Folja être, folja avoir duhet mësuar përmendër sepse ndryshojnë komplet formën, kurse folja vouloir, folja aller në vetën në nu dhe në vu marrin formën si të ishin në imparfait. Pra, voulions, allions. Këto janë pak a shumë foljet kryesore të cilat i përdorin më shumë, kështu që duhet mësuar përmendësh. Përveç këtyre, pastaj kemi dhe exprimer une opinion positive, do shprehim një opinion positive, une certitude, një siguri. Për të shprehur këto dy fjali, këto dy koncepte, pra përdorim shprehjet je pense que, je crois que, unë mendoj që dhe unë besoj që. Por ndryshimi është se në rastin e parë kur janë në formën mohore, duan subjonktiv, ndërsa kur janë në formën pohore fjalit, duhan mënyrën dëftore. Indikativi, mënyra dëftore hyn të gjitha foljet që kemi marrë. Të gjitha kohët, pra. Duke filluar nga koha e tashme, présent, passé composé, imparfait, futur. Pra, pak a shumë të gjitha kohët që i kemi marrë deri tani. Ndërsa pjesa tjetër, shprehjet e tjera hyn me subjonktifin, përdorin subjonktifin. Për ta fiksuar më mirë përdorimin e tyre, do punojmë ushtrimet e tekstit. Kemi ushtrimin numër 1, transform les phrases, në faqen 83 të librit fillimisht. Do i transformojmë fjalit duke përdorur shprehjet që na janë dhënë të gatshme. Je suis sûr que ce livre de science-fiction, unë jam i sigur që ky libër
i shkencave dhe trillimit. Il va te plaire është shpreha të cilat do ta vendosim në kohën që na kërkohet. Shpreha je suis sûr, unë jam i sigurt, shpreh certitude, siguri. Kështu që mbrapa do vendosim indikativ, mënyrën dëftore. Je suis sûr que ce livre de science-fiction va te plaire. Pra, fjalia do qëndroj në kohën që është, në mënyrën që është. Do shikoni më pas me radhë. Je doute que les science-fiction, unë dyshoj, shpreha je doute que kërkon subjonktiv, pra kjo shprehje tregon dut, dyshimin dhe do subjonktiv mbrapa. Ja ku e kemi dhe konkretisht dyshimi, je doute, subjonktiv, kemi në rastin e parë. Shikojmë shprehjet je ne crois pas, unë nuk besoj, il se peut que, është e mundur që, dhe këto dy shprehjet kërkojnë subjonktiv, pra pjesa e dytë e fjalisë që do plotësohet me anë të këtyre fjalive që na janë dhënë, do vendoset në subjonktiv, në mënyrën dëftore, në mënyrën lidhore, ndërsa vetëm fjalinë e parë e kemi në mënyrën dëftore. Atëherë, si që shikoni, à ton avis, est-ce que ces inventions sont de Jules Verne? Non, je ne crois pas que ces inventions, dhe shikoni folja sont do kaloj në subjonktiv. Te fjalia B e kishit, est-ce que les scientifiques sont capables de les construire actuellement? Je doute que les scientifiques, kemi përsëri foljen sont, që do kaloj në subjonktiv. Edhe këtu, më gjeni foljen, nous pourrons habiter dans des stations spatiales. Il se peut que nous puissions habiter. Pra, folja do vendoset në subjonktiv. Në ushtrimin numër 2, do jepni opinionin tuaj, për të dhënë opinionin mund të jetë një opinion pozitiv ose një opinion negativ në lidhje me këto shpike që kemi. La téléportation, pra zhvendosja në kohë, la communication télépatique, komunikimi telepatik, dhe kemi la don téléphonique, dhëmbi telefonik. Do përdorni shprehjet je crois, je ne pense pas que, si ta mendoni juve, nëse doni të shprehni një opinion pozitiv ose negativ. E besoni apo nuk e besoni, pra. Do vendosni pastaj foljen në mënyrën që duat. Përveç këtyre, do punojmë dhe ushtrimet e fletës së punës tek faqja 46. Jam përsëri po me të njëjtën temë. Exprimer une opinion négative, une doute, une possibilité. Shpreh një opinion negativ, një dyshim ose një mundësi, dhe ju bëjmë dije që të gjitha këto fjalit, kur ti transformoni, do i vendosni në mënyrën lidhore, do përdorni pra subjonktifin, sepse keni shprehjet doute que, les scientifiques doutent que on peut un jour voyager dans le temps. Folja on peut do vendoset on puisse. Je fais que je fasse. Do gjeni foljen e un grand succès. Kjo do transformohet pra në subjonktiv, do vendoset në subjonktiv, ndërsa les jeunes lisent des romans de science-fiction, kurse këtu kemi construire, që do vendoset në subjonktiv. Në ushtrimin numër 2 më pas, ju kërkon një opinion pozitiv ose një siguri. Në këtë rast, do vendosni rendin e fjalive dhe ju kërkon në kohën e tashme, në futur, kohën e ardhme dhe në présent, në kohën e tashme. Pra, foljet, mbasi të vendosni shprehjen je pense que, mes amis, dhe mbrapa foljen të vendosni në kohën e tashme. Pra, fjalia do jetë në kohën e tashme. Këtu kemi je suis sûr, unë jam i sigurt që. Folja të vendoset në kohën e ardhme, pjesa tjetër e fjalisë.
Këtu keni shprehjen elle croit que. Ajo beson që, dhe me foljen croire në formën pohore, vendosim vazhdimin e fjalisë në présent, pra folja devoir dhe vendoset në présent. Que nous devons protéger notre planète. Pra, pjesën e dytë të fjalisë ju a ka vendosur vetë teksti në çfarë kohe do vendosni. Përveç shprehjes je crois, je doute, je suis sûr, je pense que, që do i vendosni në kohën e tashme, normalisht që i morëm te teksti. Ushtrimi numër 3 tani, ju kërkon që ta bëni juve dallimin nëse duhet përdorur subjonktiv apo indikativ, mënyrë dëftore apo lidhore, pra. Do shikoni shprehjet dhe do kujtoni, do shikoni tek fleta me çfarë kërkon brapa, subjonktiv apo indikativ, dhe do vendosni foljen në kohën që duhet, mënyrën që duhet, dhe në vetën normalisht, sepse do e përshtasim dhe me vetën. Për shembull, il est possible que, e dim që shpreha il est possible, po ta shikoni dhe tek fleta, ku e kemi foljen il est possible, e kemi lart që kërkon subjonktiv. Pra, folja pouvoir duhet në subjonktiv. Il est possible que les hommes, folja pouvoir bën puisse, rënja shpuis, les hommes, njerëzit është në shumës, kështu që do marrim baresën e në të, ata. Il puisse aller sur Mars un jour. Kështu do vazhdoni dhe me 2 fjalit e tjera. Ushtrimet më pas do mi dërgoni dhe do diskutojmë së bashku. Vazhdoni punën.